Monstra preke dhe Ministrin e Transportit dhe Lidhjeve Miljana Kjevskim pas i gjëky i fundit propozohet si dëshmitar nga Palambrojtse. Përveç ti, Palambrojtse ka propozuar dhe rritje gjykata dhe dy dëshmitar të tjerë të njëhur për opinionin, Bëhet fjalë për kryetarin e komunës e lindinit, Zhika Stojanovski, dhe këngtarin Elvir Mekic. Ministri Jana Kjevski dhe kryetari i lindinit Stojanovski, si pas avokatit dhe akuzuarve Asmiralis Pahic, pikrisht në ditën kritike të vrasjes e pesfisht, i kanë shpërnda ndarë personalisht vendimet për 5 objekte të pandërtuara edhe njërit prej të akuzuarit në rastin Monstra Fezi Hazirit, derisa këngtari Elvir Meki që asaj dite kritike kishtë të gjiruar videoklipin e ti në afërsi të liqenit të Smilkovcit. Sot para gjykatës janë para qitur edhe familjarët e të akuzuarve të cilët në holësi kanë shpjeguar se ku kanë qenë ditën kritike. Të gjithë pa përja shtime kanë muhuar lidhjen eventuale të antarve të familjeve të tyre me vrasjen makabre që ndodhi më 12 pril në afërsi të liqenit të Milkovcit. Të pandehurit janë tashë një vit në paraburgim dhe po presin e pilogun e procesit gjytsor. Në seancat para prake janë prezentuar transkriptet e bisedave telefonike në të akuzuarve në ditën kritike, por në asë nga ato nuk ka elemente që implikojnë ata në vrasjene pesfisht të ndodhur në afërsi të liqenit të Smilkovcit.